Kur tre oficer të policisë rrugore të Durrësit u njoftuan për një aksident pa dëme të rënda dhe pas një viktim, nuk e menduan se do t'i kushtonte vendin e punës. Në datën 12 korrik, tre oficerët Ahmet Meshi, Servet Topi dhe Bardyl Shahini u bën pjesë e vlerësimit të aksidentit ku ishte dhe Bashkim Tahiri. Baba i ministrit të brendshëm kishte përplasur makinën. Ai doli i pafajshëm dhe përfitoi 90.000 lekë, por sërish mbeti i pakënaqur. Një lajm i publikuar në të përditshmen Shqip bën me dije se tre oficerët e policisë u shkarkuan nga detyra. Faji i tyre ishte se duhej të kishin ndëshkuar me një mas më të lartë dënimi personin që përplasi babain e ministrit të brendshëm. Me këtë arsye tim oficerët e policisë u larguan nga detyra, pavarësisht se ishin prej vitesh pjesë e strukturave të rendit. Babai i ministrit duket se nuk ka qenë i kënaqur me ndëshkimin e ulët që mori personi që u përplas me të. Çuditërisht të njëjtin mendim dau dhe Komisioni i Apelit në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë. Në fillim komisioni vendosi t'i ndëshkojë me ulje në detyrë, por 3 muaj më pas efektivët mësuan se ishin përjashtuar nga policia. Të kontaktuar nga ABC News, i shpunojnësit e policisë thanë se i janë drejtuar me një letër kryeministrit Edi Rama, ku i kërkojnë të ndërhyjë për rikthimin e tyre në polici. Ata pretendojnë se vendimi për përjashtimin e tyre u dhanë në fshehtësi. Në letrën e dërguar në kryeministri, tre oficerët kërkojnë që Rama të ndërhyjë tek Ministria e Brendshme dhe Drejtoria e Përgjithshme e Policisë së Shtetit, që të revokojë urdhrin e përjashtimit të tyre. Mëtej efektivët bën me dije se do të reagojnë dhe publikisht, ndërkohë që janë në pritje të përgjigjes nga kryeministri.